Do shkëm në këtu qaste tek një deklarat e Genta Vangjerit nga Selia Blu, ndikim së bashku. Erion Veliaj në emër të Bashkisë Tiranë ka konfirmuar pagesat e kryera për shpenzime të ekzekutimeve të vendimeve gjyqësore në favor të vllajt të drejtorit të tij Alban Dokushit. Por sa është vlera totale e përfituar nga ky përmbarues gjyqësor privat, vetëm nga Bashkia Tiranë, drejtuar nga Erion Veliaj dhe ku punon si drejtor juridik vëllai i tij në konflikt të hapur interesi me objektin e punës tij dhe çështje gjyqësore me pal Bashkinë Tiranë për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore respektive. Sipas të dhënave të marra nga Spending Data Albania, vlera totale me përfitues Besnik Dokushin nga viti 2018 deri në 2024 është 6.3 milion euro. Edhe sa drejtor të tjerë duhet identifikojmë që SPAK-u të reagoj, është detyrë funksionale e drejtorit juridik të mbrojë interesat e institucionit publik Bashkisë Tiranë. Drejtoria juridike inicion procedurat për ndjekjen e procesit të zgjidhjes të marrëdhënies punës për punë marrësit dhe vlerëson legitimitetin e tij. Drejtoria juridike përfaqëson punëdhënësin Bashkinë Tiranë dhe mbron interesin e institucionit në proceset gjyqësore. Por drejtori juridik Erion Veliajt, me sa duket, bën të kundërtën. Sigurohet që Bashkia Tiranë të humbë gjyqjet e punës në mënyrë që ish punëmarrësit të përfitojnë pagesat e dëmshpërblimeve nga largimi i pa drejt nga puna, në mënyrë që parat të kalojnë një herë në llogaritë e vllajt të tij përmbarues gjyqësor privat. Pse Erion Veliaj e mban në këtë post drejtues Alban Dokushin, kur ai ka humbur kaq shumë gjyqje pune? Ndoshta nga që si shfitet në koridoret e bashkisë, drejtori është mik me prokurorin special të inceneratorit. Por kjo nuk do të thotë që parat e taksa paguzve shqiptar të shkojnë të xhepi familjes ti dhe as Veliajt, që shkel njërin sy për gjyqjet e humbura dhe pse fatura në llogarinë e përmbaruesit Dokushi ka kapur shifrën 6.3 milion euro. Faleminderit.